Pari herë... Po them guzim, nuk kanë temi që a do kishe frikë, jo, jo. Që është e guzimit nuk besoj se... Jo, kura e guzimit politike, kura e politike. Por, as nuk kam dëshirë të provokoj opozitën. Një qëse të ftani, qëse të ftani. Falj, falj. Opozitën kur të duan të vinë, apo të... Për nuk është kjo problemi. Problemi është, mendoj që opozita duhet të heqdor nga një rrugë pak si ultimative dhe të ndjek të dy rrugët e saj. Dhe rrugën parlamentare, sepse ka vendin e saj në parlament, dhe agendën e parlamentit, edhe agendën e protestës dhe të dialogut për çështjen e zgjedhjeve. Ky është mendimi im. Je i qartë se nga çfarë do të heqë dorë opozita, po nga çfarë do të heqë dorë majoranca rrugë Mafeli para se të ikësh? Se ti je njëri konsensus apo jo? Kur ai dorë dikush do të ai dorë të palatit. Majoranca gjithnjë do të jetë e hapur për të diskutuar çdo gjë racionale, të mundshme, të arsyeshme që mund të realizohet. Kjo është. Ku mund të jetë qeveria përbashkët apo? E pëse se thua, pëse që problemi ka, se që një tabu? Për nuk mund të flasë unë të the mund gjërat, thjesht se ti do të bësh një lajmë tani këtu. Jo, më do të bëj lajmë, nuk pëlqyen ato lajmet e tjera. Unë dua di mendimin tënd. Nuk pëlqyen lajmet e tjera, tani do të bësh një lajmë të fortë. Unë dua di mendimin tënd. Mendimi. Se ti je politikan karrierës, zotëri, ti nuk je politikan, kështu që hajde mos e e fakt të gjë.